Mirëdita, fillojmë konferencën e përbashkët për shtyp, duke e dhënë fjallën fillimisht Presidentit Republikës së Shqipërisë, kërqësisë të Zoti Bojani Shani, dhe më pas Presidentës Republikës së Kosovës, kërqësisë së saj, Zonjës Atifete Ajaga. Përshëndetje dhe së pare dëshiroj të gjithë përfaqësuesit e medias për praninë dhe prezencën e tyre, medjave nga Shqipërisë, nga Kosova dhe jo vetëm, që janë prezent. Sot, si Presidenti Republikës, por jam i sigurt se gjithë Shqipëria dhe gjithë Shqiptarët, jemi të nderuar dhe të lumtur që kemi mes nesh këtu në Tiranë, Presidentin e Republikës Kosovës, zonjën e nderuar dhe njëkohësisht motrën tonë, Atifete Jahjaga. Gjatë takimit sotëm, mes nesh dhe dy delegacioneve zyrtare, patëm mundësin që në frymën vllazërore dhe vizionin euroatlantik të vlerësojmë marrëdhëniet e shkëlqyera dhe vllazërore që ekzistojnë midis dy shteteve tona, si dhe të analizojmë hapësirat politike të këtij bashkëpunimi në nivelin dy palësh, rajonal dhe ndërkombëtar. Në aspektin dy palësh, vlerësuam karakterin strategjik të marrëdhënieve midis dy shteteve dhe theksuam se ky bashkëpunim udhëhiqet nga interesi kombëtar dhe është e nevojshme që të shfrytëzohen të gjitha mundësitë që na ka krijuar liria për të intensifikuar të gjitha fushat bashkëpunimin tonë. Vlerësuam gjithashtu se falë kuadrit shumë të mirë ligjor të kryuar në vetëm pak vite, që shënon në bitë 80 marveshje e protokolle bashkëpunimi. Ne duhet të bëjmë qdo përpjekje për zbatimin e tyre të plot, të go bërë një modeli bashkëpunimit dy palësh në rajon. Ne do të vazhdojmë të jemi në mbështetje të biznesit të dy shteteve, për të kryuar një treg të hapur dhe pa bariera burokratike, të qëndrushëm dhe të aftë për të konkuruar në të ardhme jo të largët edhe vetë brenda tregut bashkimit evropian. Përshëndetem me këtë rast dy takimet e përbashkëta të qeverive të shteteve tona, fillimisht në Prizren dhe më pas në Tiranë.
të cilat kanë evidentuar problematikat dhe fushat me interes të bashkëpunimit, duke i mbështetur dhe inkurajuar që të vazhdojnë këtë bashkëpunim në zbatimin e praktik të gjitha aspekteve për cilat është rënë dakord. Me interes, u përqendruam edhe në protokollet e nënshkruara dhe shkëmbimet arsimore dhe kulturore, të cilat janë dy fusha që i lejojnë kombit shqiptar të ruaj dhe të promovoj në mënyrë të unifikuar vlerat historike dhe kulturore të tij dhe trashëgoj atë në brezat qëllimi. Unifikimi i programeve kulturore dhe kurrikulës së sistemit arsimor para universitar janë hapa shumë të rëndësishëm në këtë drejtim. Përfitova nga rasti që të përshëndes progresin e gjithanshëm të Kosovës në konsolidimin e shtetit dhe sovranitetit, si dhe shtrirjen e të gjithë përbimtarisë së saj në bashkëpunimin ndërkombëtar dhe rajonal. Sot, Kosova, me gjithë sfidat e mëdha, gëzon një status të ri plotësisht të merituar. Në rajon, edhe përmes të gjitha nismave dhe angazhimeve të saj në forumet rajonale dhe ndërkombëtare ku ajo ndon pjesë. Status i ri i Kosovës e gjen shprehin e vetë më të shkëlqyer edhe në dialogun e vendosur me Serbinë, ku të dy shtetet dialogojnë në pozicionet të barabarta me ndërmjetësimin e bashkimit Europian të si dhe mbështetjen e pakursyer të shteteve të bashkuara të Amerikës. Shqipëria e ka mbështetur në vimësi këtë proces dhe produktet e tij me pritshmërinë legjitime dhe të nevojshme që çdo marrëveshje e arritur të zbatohet me shpejtësi dhe plotësisht. Jam i bindur se zbatimi i angazhimeve të marra në kuadër të këtij dialogu do të shërbejë jo vetëm për normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë, por njëkohësisht do të vazhdojë të çlirojë energji pozitive për gjithë rajonin, siç po dëshmojmë të gjithë. Kosova është shteti pavarë dhe sovran, dhe po jep një kontribut të qëndësishëm në përmirësimin e klimës bashkëpunimit rajonal dhe praktikat e respektimit të pakicave kombëtare në Kosovë duhet të merren si shembull nga të gjithë vendet e tjera të Ballkanit. Por Kosova ka përpara dhe shumë sfida, si çdo njeri prej vendeve të rajonit përfshirë dhe Shqipërinë, me cilat duhet përballet me guxim. Në këtë kontekst, i vura ndukje presidentes Jahjaga se Shqipëria e mirëpriti dhe mbështeti krijimin e gjykatës speciale për hetimin e pretendimeve për krim e lufte në Kosovë, duke vlerësuar se marrja e këtij vendimi ishte e vështirë, por e duhura, pasi vetëm kështu do të mund të hidhen poshtë të gjitha pretendimet e ngritura. Thënë kjo, dua të theksoj se asgjë dhe askush nuk e eklipson apo tjetërson do të luftën heroike dhe ushtrisë shërintare të Kosovës dhe popullit të Kosovës në përballjen me agresionin dhe gjenocidin çnjerëzor miloševićian mbi baza etnike të ushtruar mbi popullin e Kosovës. Përpjekjen heroike të ushtrisë shërintare të Kosovës dhe popullit të Kosovës e mbështetën fuqishëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-ja, Bashkimi Evropian. Dhe sot ky solidaritet mban emrin pavarësi. Bashkëpunimi në kontekstin rajonal ishte një tjetër temë e rëndësishme në bashkëpunimin tonë sot. Vlerësova antarësimin dhe kontributin e Kosovës në të gjitha organizatat dhe forumet rajonale, veçanërisht pjesëmarrjen me të drejta të plota në procesin e bashkëpunimit të Europës Jugëlindore gjatë presidencës shqiptare. Në këtë kontekst, pata rastin të siguroj edhe njëherë presidentin Jahjaga se Shqipëria do vijojë të jetë konsekuente në politikën e saj të jashtme në rajon,
në dobi të paqes, siguris, stabilitetit dhe begatin e gjithë rajonit. Shqipëria nuk ka ndërprerë bashkëpunimin me asnjë vend të rajonit dhe nuk ka penguar asnjë prej tyre në rrugtimin euroatlantik. Por përkundrazi, ka dhënë gjithmonë konsensusin në organizatat e ndryshme rajonale dhe ndërkombëtare për vendet e tjera të rajonit. Dhe ka shprehur qartë se do ta mbështesë aspiratën e integrimit në NATO, jo vetëm të Malit të Zi dhe të Maqedonisë, por edhe të gjitha vendeve të tjera të rajonit që e aspirojnë një gjë të tillë. Pasi është e bindur se kjo i shërben paqes, stabilitetit dhe sigurisë në rajonin tonë. Gjithashtu shpreha besimin se ashtu si qytetarët e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, shumë shpejt edhe qytetarët e Kosovës do të udhtojnë pa viza në zonën e Schengenit, ashtu siç e meritojnë plotësisht. Jemi të ndërgjeshëm për vështirësitë që po kalojnë vendet e Bashkimit Evropian në përballjen me valën e migrantëve nga vendet në konflikt. Por kjo nuk duhet të zbe as pak vullnetin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për përfshirje edhe të qytetarëve të Kosovës në regjimin pa viza në vendet e Schengenit. Në këtë kontekst, trajtuam dhe problematikën me cilën po përballen edhe dy shtetet tona, atë të emigrimit në rritje drejt vendeve të Bashkimit Evropian, veçanërisht të rinjve. Theksuam se si krye shtetesh duhet të bëjmë më shumë për të rikthyer qytetarëve tanë shpresën e besimit, se ata mund të ndërtojnë atë të ardhmen e tyre në Shqipëri dhe në Kosovë, duke inkurajuar projekte zhvillimore për zonat më të prekura nga ky fenomen. Ndërsa në kontekstin e bashkëpunimit ndërkombëtar, pata mundësinë të përshëndes avancimin e njohjes Kosovës nga vendet anëtare të Kombeve të Bashkuara, si dhe të antarësimit të saj hap pas hapi në institucione dhe organizata të ndryshme ndërkombëtare. E garantova presidentin Jakjaga për vijimin e mbështetjes së Kosovës nga ana e Shqipërisë në të gjitha përpjekjet e saj të antarësimit në organizatat ndërkombëtare dhe euroatlantike me të gjitha potencialet që vendi im ka. Në mbyllje, dhe para se t'i kaloj fjalën presidentes së nderuar dhe mikesime Hadi Fete, dëshiroj edhe një herë ta falenderoj atë për pranimin e ftesës, për gjithë kontributin e shkëlqyer që ka bërë në emër të Kosovës dhe popullit të Kosovës, në sjellën e një vizioni dhe imazhi të ri të këtij vendi në aspektin ndërkombëtar dhe të brendshëm, si dhe t'i uroj një vizitë këndshme dhe qëndrim sa më të mbar në vendin tonë dhe të sajnë një konsisht. Faleminderit. Faleminderit shumë, President Nishani, miku im, bujar, të nderuar të pranishëm, përfaqësues të medjave. Jam jashtëzakonisht e nderuar nga një pritje kaq madhështore, kaq e përzemërt dhe kaq e ngrohtë që më është dhënë sot mua këtu në Tiranë. Dhe dua t'ju falenderoj juve, President Nishani, përzemërsisht, për ftesën dhe për gjithë përpjekjen tuaj, për ftesën që më keni bërë që të jem sot këtu në Tiranë. Dhe që keni bërë gjithë përpjekjen tuaj të mundshme për të bërë këtë vizitë time të suksesshme dhe të mundshme në Shqipëri. Një herët dua t'ju falenderoj përzemërsisht për mbështetjen e vazhdueshëm që Kosova dhe populli i saj ka pasur me vite me radhë nga ju, president, dhe nga të gjitha institucionet e Republikës së Shqipërisë. Në emër të qytetarëve të Republikës së Kosovës, ju them faleminderit. Jemi takuar shumë shpesh, President Nishani, në konferenca, në samite të ndryshme, si këtu në Shqipëri, po ashtu në dhe vendet të ndryshme të botës. Jemi takuar edhe në Vlorë, jemi takuar edhe në Tiranë. Kemi bashkëbiseduar shumë shpesh dhe gjatë për zhvillimet në vendet tona, por edhe për zhvillimet në rajon. Kemi biseduar edhe për mundësit e përparimit të vendeve tona. Kemi biseduar edhe për mundësit e zhvillimit të gjithë mbarshëm, të shoqërive tona, të shtetit tonë.
Jemi takuar shpesh, Presidenti Shani, por kjo është vizita ime par zyrtare me ftesën tuaj në Republikën e Shqipërisë, me të cilën ndajmë aq shumë. Neve kemi bashkarisht kemi përfunduar një numër të madh projektesh të përbashkëta infrastrukturore, duke përafruar më shumë qytetarët tanë dhe duke lehtësuar kështu më shumë bashkëpunimin në mes të shteteve tona. Dhe tani ka ardhur koha që neve të punojmë më shumë, që të ndihmojmë më shumë njëri tjetrin, që të forcojmë më shumë ekonomitë tona dhe një herit edhe zgjerimin e bashkëpunimit ekonomik në rajon. Shteti Shqiptar i ka qëndruar besnik vlerave të përbashkëta për një shoqëri demokratike, të përparuar dhe gjithëpërfshirëse. Dhe ka mbështetur bërjen e Kosovës shtet, duke na mbështetur në të gjitha fushat e në veçanti në proceset integruese. Përkrahja juaj, President Nishani, dhe të gjitha institucioneve të Republikës së Shqipërisë për Kosovën, ka ndihmuar në përfshirjen tonë në mekanizmat, në nismat dhe në të gjitha proceset që ka kontribuar në ndërtimin e fqinësisë së mirë dhe përkrijimin e një marrëdhënie të re ndërmjet të gjitha vendeve dhe të gjitha shteteve të Evropës juglindore. Të dyja shtetet tona kanë dëshmuar se bashkëpunimi në rajon është jo vetëm domosdoshmëri për rrugën tonë drejt bashkimit evropian, por është edhe një garantues i zhvillimit të shoqërive tona dhe gjithsesi i sigurisë, i paqes, i stabilitetit, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë. Shtetet tona në Evropën juglindore tani duhet të tregojnë pak më shumë punë, më shumë aktivitete konkrete dhe të për një punë të fuqizuar, jo vetëm të ndihmojë njëra tjetrën, por edhe në procesin integrues, i cili është edhe pikësynimi kryesor, jo vetëm i Kosovës dhe i Shqipërisë, por i të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Presidenti Shani, me lejoni që edhe një herë, përzemërsisht, t'ju falenderoj për ftesën e bërë, t'ju falenderoj për një mikpritje kaq të madhështore, kaq të ngrohtë dhe kaq përzemër që më keni ofruar mua sot këtu në Tiranë. Ju jam mirënjohëse.